Antrango, kërkashku në hana dit, edhe i ka bitis misionin e vetë, në këmi ka ndzumë oti, e ka bitis misionin e vetë, shka ka pas me bitis, edhe ka kësi. Prej Amerike, mas një kohë shumë të skurë se ka vizitu e Gjiptin, në Kairo, kur ka shdrip për balonit, drejt të gjami aradrumit anal, a kon të thire zani drejkës. E ka dal kërën, ka dhe nali që kësë kërë pak. E thonë që të fjallë, edhe që këtë zonë e kam një në honë. Që të fjallë, që ka për i thotë që ki njeri, me që këtë tonë edhe që këtë zonë honë i kam një. E thonë, ashhedu an la ilaha illallah, wa ashhedu anna Muhammeden abduhu vë rasuluh. Edhe ka kalu Amerikanën islam. Një nasrani, i cili ka o ka hes një 90,000 kilometra, ka zbrit me kom të ati në honë, ka orë në tokë, Në ka kalzu se në është në honë që që këtë zane kam një, ki sot e tani muslimania. Ndo shta Armstrongu në këni pas këtë qashtën e atis njofme po, Gërgarini, kur ka ra po është atis vazni, dokumente ka, nuk po folim me epshe, po folim me bark. Dokument ka se Gërgarini atë në që ka akon në është hapsin, islamin e ka pranu. Mirë pa duni me ditë si gjemot një punë se Ash njajt një Amerikan me pranu islamin edhe me lajmru Edhe një rusë në kohën e Krushqovit me lajmru islamin edhe me pranu Ata merë menja se janë njajt Jo në asë një rast jo, e Gargarini në rusit se të dojë islamin e ka pranu Shka duhet me bom muezinat e ati, shka duhet me bom ta nena A i kjo në kryje Në asë një rast Gargarini e ka pranu islamin atë natë shka akonë Kur ish kreti, tëri ka vdekë se ne ka lejmru. Tëri ka vdekë se ne ka lejmru. Pak, ku dash ka me hetë. Ku dash ka me dalë për petë pak. E na së ndalim ketë për petë me shku ku akon Gërgarini, po na dalim në përmet gjamiës për petë pak. Kur të vim këso ditën e gjumo, mësojmë gjona shka në ngritin për petë pak. Na qojnë manalë se në honë bilet.